Qytetarët e Kosovës me automjetet me targa RKS gjatë çdo hyrjeje në territorin e Serbisë detyrohen të paguajnë 5 euro në ditë për të pajisur me tabela shtesë me mbishkrimin proba, do me thënë proba. E për t'ju shmangur kësaj pagese vetëm gjatë ditës së djeshme, 10 qytetarë kanë dëruar tabelat nga RKS me ato KS, të cilat vazhdojnë të jenë valide për shkak të Serbisë. Miloš Vujović, qytetar serb nga Prishtina, tregoi arsyen pse ka vendosur të ndryshoj targat nga RKS në KS. Sad sam uzeo druge tablice, prema ovom sporazumu. Tash ka marrë tabelat e tjera. Moherët i kemi paguar 105 euro për një muaj, pavarësisht se e ke shkuar një dit apo një muaj në Serbi. Këtë shumë askush nuk ka mundur ta përballoj. Tash kanë thënë që do të jetë 40 euro për një vit. Kjo tash është në rregull. Sigurisht që nuk do të presim për ndrimin e tabelave. Me këto tabela do të shkojmë në Serbi. Nuk kemi nevojë të ndrojmë. Kryesuesi i delegacionit të Kosovës në dialogun për sigurimin e automjeteve Rahim Pacolli thot se qytetarët kanë të drejtë të vendosin se cilat nga targat i duan, meq Kosova i ka dy palë targa, RKS dhe KS. Çdo qytetar merr ato që nin veten më komod, është e drejtë e tij, nuk kem drejt kërkosh më përzije. Sigurimi i duan vetëm të skaruaj sigurimi deri tash që u paguaj diku mbi 100 euro për një muaj ditë. Në territorin e Serbisë, ai më nuk paguat asnjë euro. Pacolli paralajmëroi se nga 1 shtatori qeveria e Kosovës do t'i vendosë Serbisë reciprocitet për targat proba. Tabelat me proba është një problem tjetër që unë dje e i kom kërkue Brukselit të është ndërmjetësus në më mërëndumin e reciprok të bëj të bisedoj me polen serbe që t'i hek sa më shpejt. Jo, nëse nuk i hjekin dhere me një shtator, qeveria Kosovës do t'i bëj tabelat provuse edhe për polen serbë kur vinë kufi që t'i jemë reciprok. Polica e sigurimit të Polo Plus është polici cilë ambulon dëmet ndaj paleve të treta jashtë teritorit të Kosovës në Maqedoni, Shqipria po Serbi. Është një loj kartoni gjelbër, por ambulon shumë pak teritore.